Prej më shumë se gjysmore, Shqipëria u ndodh në një blackout total ku shumë qytete mbetën pa energji elektrike për shkak të një kolapsi të sistemit energjetik në vend. Në Tiranë pati edhe problematika në qarkullim për shkak të mos funksionimit të semaforëve. Sipas një njoftimi paraprak të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, defekti ka filluar nga linja e interkonjeksionit me Greqinë dhe më pas ka vazhduar me efekt kaskad në të gjithë vendin. Është identifikuar defekt edhe në linjën e Prizrenit. Sipas ministrisë, nga aqyrja fillestare rezulton se volumet e larta të transmetimit si dhe temperaturat ekstreme kanë qenë shkaktarët e shkëputjes totale të linjave të transmetimit. Këtë të premte Shqipëria, por edhe gjithë Ballkani po përjetojnë temperatura ekstreme mbi 40 gradë Celsius. Pas manovrimeve u bë mundur që energjia të kthehet në të gjithë vendin pas një ndërprerje prej rreth 30 minutash.